So here we go again me videon e radhës. U bë një, si quhet ajo? Një postim. U bë një postim, një sondazh, një sondazh në YouTube. Për ju që dini, që tani e tutje, që mos të kemi keq kuptime, çon sondazhin në YouTube, në bazë të votave që merr, janë katër opsione, në bazë të kush merr më shumë vota, ajo do jetë next reaction e radhës. Do me thënë, ne do shkojmë komentet. Do shkojmë ato 4-5 këngë që janë të votuara më shumë, do të thënë që janë të komentuara më shumë. Do bëjmë një sondazh. Edhe pastaj ato që do marrë më shumë vota, do jetë kush e fiton, do jetë video e radhës. Që mos kemi keq kuptime. Po, më mirë shumë. Kush e fitoi sondazhin është idea. Leumasi. Leumasi, va. S'kemi bërë kur reaction për Leumasin. Unë boj se jam. Unë bëj se jam. Tani ai është, besoj, s'ka ndonjë background, s'ka ndonjë kështu për muzikë. Jo. E di që ka bërë ndonjë farë këngë, është personazh, ka qenë në TikTok, në këto gjëra të shumë. Po, është super, është ndezur shumë. Është tip, valla, është personazh, është, çfarë më thonë, bro. Po, më kemi bërë reaction, po këngët e kemi dëgjuar në një këngë, e ka. Ja, dy këngë kemi dëgjuar edhe mund të themi që të paktën në opinionin ton, valla, ja vlen. Duket robi kur është talent, valla, se nuk është se ka një shtyrje apo ndonjë gjë, thjesht ka hedh këngët, biles unë një pjesë freestyle që e ka bërë e kam dëgjuar, ka qenë live në TikTok, bro. Po. Edhe vajta gjeta pastaj një meme që ta dëgjoja prap atë se e kishte bërë fucking nice. Plakat e lagjes, kush e di e di, bro. Anyways, na e komentuat, na e thatë, e zgjodhëm, let's go. Zakonisht edhe ai me sa pash i bën videot pa video, domethënë i bën këngët pa video. Kjo është më pak të. Ay, oh what, this one's Unë e bëj se jam, unë e bëj se më shkon, unë e bëj se gjuj nëse ti tenton, unë e bëj si kam, unë e bëj si s'kam, unë nuk ndryshoj. Po pra po. Sa qartë ja tha, valla. Unë e bëj se jam. Unë e bëj se jam, unë e bëj se më shkoni, tha. Unë e bëj se gjuj nëse ti tenton. Më duket se i tha. Edhe gjë me një. Për fiksim. G.O. Beats. Ay, oh what, this one's Unë e bëj se jam, unë e bëj se më shkon, unë e bëj se gjuj nëse ti tenton, unë e bëj si kam, unë e bëj si s'kam, unë nuk ndryshoj, unë i njëjti jam. Po isho tu kop se s'na nalin dot, po sa do mu shtyme në s'hajnë dot, veç po lollin kot se nuk janë qaq fort, bolet me na i majt kur t'na binën tok. Zakoni ju është me urre ose me ja fut vrapit, me lëvizën për pazar, me bolet. Zakoni ju është me re. Po. Për të gënjyrë, domethënë, ose me ja fut vrapit. Ose dini në pazar edhe bëni gangot me atë të babit ta, valla, po për mendimin tim mund ta kishte ndaluar dhe te 30 sekondat e para, ishte more than enough. Unë bëj si mos të kem, si të Jam i kem, njëjti, unë thot, jam i po. njëjti, thot. Edhe faktikisht për aq pak sa kam ndjekur unë, valla, personazh gjithmonë identik. Nuk ecën në bazë të situatave, bro. Situatat ecin në bazë të tipit, valla, të këtij. Po fillimi ishte crazy, bro. Unë e bëj se jam, unë e bëj se më shkon, unë e bëj se gjuj nëse ti tenton, unë e bëj si kam, unë e bëj si s'kam, unë nuk ndryshoj, unë i njëjti jam. Po isho tu kop se s'na nalin dot, po sa do mu shtyme në s'hajnë dot, veç po lollin kot se nuk janë qaq fort, bolet me na i majt kur t'na binën tok. Zakoni ju është me urre ose me ja fut vrapit, me lëvizën për pazar, me bolet e babit. Leo masi rebelato tipi i kasapit, me mos punesh mu shty, bisha bjeri i lapsit. Me bandita, kalon dita, na bëjmë qef nuk dojna replika, thikën patika dhe kur ka qika, se kanë problem na njohin si tipa. O, gji. Wow. Bro, flow e niveli është crazy për mendimin Tani e tim. mbajti qetë, tani do marr flak. Po, ky stili kështu, ky stili kështu është, ky stili kështu është, do me thënë, crazy, bro, se na hapën derën edhe, fuck, ja, bro, bëhet që ka derën, bro. Madness, bro. Qa nga do, bro? Kështu prishet situata. Kështu prishet situata me sekonda, ha? Ah, një ndërprerje të vogël, po Po, s'ka problem. se do e presim, ne. Jo, live, çdo gjë. Ore, do ta presim. Miku dhe fillim muhabetit do valla, po e kisha thjesht llafin që e mban këtë stilin me ngadalë kështu, po thot gjëra. Pastër valla, nuk po e bëj me keq kuptime. No, është crazy. Po ja thotë që je bro. Jam kurioz, Bolet. jam kurioz të dëgjoj tani se dëgjova që bërtiti tani kur do ndrohesh beat-i. Edhe do të Ndezi. shikoj si e Na i majt kur t'na binën tok. Zakoni ju ish me urrej ose me ja fut vrapit. Me lëvizën për pazar me bolet e babit. Leo masi rebelato tipi i kasapit. Me muskun e shku në shty bisha bjeri i lapsit. Me bandita, kalon dita. Na bëjmë qef, Qa nuk throze, dojna bro? replika. Thikën patika dhe kur ka qika. Se kanë problem, na njohin si tipa. Ki lek, ki shok, ki lek dhe shokin. Se s'kan për me t'u dash kur ta nxjeri glokin. S'kan bëth me gjuj. Të duhen më thot kur ta nxjerrin Glockin. Ki lek, ki shok, thot ajo, bro. S'kan me tu dasht kur ta nxjerrin Glockin, crazy, ha? Bro. E kuptoni vetë domethënë, nuk ka nevojë për komentime gjëra. Dhe kur ka qika se kanë problem na njohin si tipa. Ki lek, ki shok, ki lek dhe shokin. Se s'kan për me t'u dash kur ta nxjeri glokin. S'kan bëth me gjujt se e njofin lokin. I can fuck them malo, I make them choking. Like fortin, t'fortin, ta qima t'fortin. S'ja kem tutën kuj, na i tutëm zotit. En pa qushtri, ju gjujnë breshëri. Bëjmë adrenalin, vesh për terezi. Unë e bëj se jam, unë e bëj se më shkon. Unë e bëj se gjujnë Nah, bro. This is too much. Apo është too much. Dish fare, ha? Apo e dëgjove, do të thënë një fjalë, Qa mos të dëgjoj. çfarë mos të dëgjosh ta më valla një fjalë si breshëri. Mënyra se si e thot ajo, valla, jep një flow crazy. Po. Është mos ta dish, domethënë që ky nuk ka background në muzikë, ti thua Bisha ka 20 vjet në që bën muzikë që ka karrierë valla. Crazy. Ti ta qima t'forti, s'ja kem tutën kuj, na i tutëm zotit. En pa qushtri, ju gjujnë breshëri. Bëjmë adrenalin, vesh për terezi. Unë e bëj se jam, unë e bëj se më shkon. Unë e bëj se gjuj nëse ti tenton. Unë e bëj si kam, unë e bëj si s'kam. Unë e nuk ndryshoj, unë i njëjti jam. Unë e bëj se jam, unë e bëj se më shkon. Unë e bëj se gjuj nëse ti tenton. Unë e bëj si kam. Se më vin ta këndoj, po nuk dua të prish atë. Po. Nuk dua t'i dal sipër. No, Unë e bëj si s'kam, unë e nuk ndryshoj, unë i njëjti jam. Salute, na e na djem të rrugës. Bëjmë dallim me ju djem të putës. Ta sheftu kap, kush i pari futet. Bullizim për atë si o ka tutet. On the road non stop, tu bë pare me shok. Kna dek për to se i kam për kok. Jam tu t'fol për rrugë, të s'jena në TikTok. Kamin hajt provok, shush shush ti shiro. Takati, tu s'ka t'bëjn takati. Se i fort Herkuli, po shkojnë grati. Këtu thjesht duhet me dit si me lujt me fatin. Po valla, e thot atë, thot rreshtin, pastaj bën një switch crazy dhe ndryshon komplet mood. Pas Valla. kam nuk punuar këtë tekstin vlla. Bro. S'jena në TikTok, kamin hajt provok, shush shush ti shiro. Takati, tu s'ka t'bëjn takati. Se i fort Herkuli, po shkojnë grati. Këtu thjesht duhet me dit si me lujt me fatin. Nëse je i kri shpejt e mylle safin. Unë se jam, unë e bëj se më shkon. Unë e bëj se gjuj nëse ti tenton. Unë e bëj si kam, unë e bëj si s'kam. Unë e nuk ndryshoj, unë i njëjti jam. Unë e bëj si jam, unë e bëj se më shkon. Unë e bëj se gjuj nëse ti tenton. Unë e bëj si kam, unë e bëj si s'kam. Unë e nuk ndryshoj, unë i njëjti jam. Unë e bëj se jam, unë e bëj se më shkon. Unë e bëj se gjuj nëse ti tenton. Unë e bëj si kam, unë e bëj si s'kam. Unë e nuk ndryshoj, unë i njëjti jam. Unë e bëj se Alright, jam. well, what? This one's crazy. This one's crazy. Unë e bëj se jam, jam, jam. Unë e Edhe bëj se beat-i është jam. nice, ëh. Po. Unë e bëj se jam. Oh, Nice, ëh. Bro, Sa views ka vajtur kjo? Kot për 3 mua 1.6 milion. 1.6 milion, ëh. Aty ka, Meriton edhe më shumë meriton. ë? Meriton edhe më shumë. Po gjip, është crazy të bësh 1.6 milion në 3 muaj ti duke, Nuk ka shumë background, ëh. ë? Nuk ka shumë këngë. Po bro, po ta kërkojmë ne tani, se kur është kënga e parë që ka hedhur ai, më pse është kurioz? Para 7 muajsh, bro. Në. Në 7 muaj ka bërë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 këngë, bro. Në 7 muaj, ka bërë më shumë këngë se muaj, bro. Crazy, ëh. Nëse. Edhe është një 1.7, 3.4, 2.1, 1.6, o bro. Jo, duket ka nivel edhe për tekstin një herë. Edhe më thoj ti mua tani, ky me kë fucking ka ngjashmëri në skenën sot. Me S'ka asnjërin, fare, bro. ëh. S'ka. Ka stilin ndryshe, edhe ajo ka shtyrë, ëh. Hmm? Se ka çik stilin më ndryshe. Ka stilin ndryshe një. Edhe ajo ka shtyrë shumë. Ka shumë flow 2. Është personazh, është karakteristik valla, po ta do të thënë, po ta dëgjosh një këngë e dallon direkt që është ai, nuk është se mund ta ngatërrosh me një tjetër, është Po. fix personi valla. Kështu që me këtë e kuptuam që sondazhi funksionoi. Sondazhi po do e shikojmë, do shkojmë në komente çfarë mendoni. Po, e shkruani çfarë mendoni, po besoj Shkruani se edhe se s'u kushton gjë. Në qoftë se ata 70 veta sa se sondazhi ishte shumë i shkurtër, ishte 2 orë. Në 2 orë votuan një 70 veta, në ato 70 veta ky mori gati gjysmat e votave. I bie që njerëzve u pëlqen gjë, mund mos pëlqej reaksioni jon, okay. Fair enough, po kënga u pëlqen me se s'bën. Kështu që Do bëjmë një sondazh tjetër sot. Do bëjmë një sondazh tjetër, do marrim ca se ishin dhe ato tre tjera që ishin, ishte MC Kresha me stresin, ishte Buta me Me stresin. këngën e fundit të tij, atë para fundit nuk e di që edhe atë e kishin shkruar shumë njerëz. Edhe kishin disa këngë, ishte Mosi, Pirat, që kanë shkruar njerëz pafund edhe Ajo ata. ajo do bëhet, po. Biles dhe të komentet e sondazhit prapë kishin shkruar Mosi Pirat valla. Kështu që I don't give a fuck dhe për sondazhin, thjesht bëje këngën valla se kështu është situata. Po. Po që është nice dhe të shtysh njerëz që janë më të rinj valla, që janë më kështu, se gjërat e tjera, po them, këngëtarët e tjerë, si më thënë, i kemi dëgjuar stilet, gjërat, muzikat, si tham, verën, beharin, Po, sezonet. gjithmonë gjërat e reja më Po ndërsa interesant. ky që ka 7 muaj valla, këngët janë se di ti do se çfarë mund të nxjerrë, se di ti se si mund të evolohet ky si këngëtar. Po. Kjo është gjë interesante nëse të pëlqen muzika valla. Kështu që Çfarë do themi më shumë? Komentoni, që të bëjmë sondazhin, subscribe të kanali, gjë shumë e rëndësishme. Do çojmë linkun edhe të TikTokut, ta shtojmë çikë edhe në TikTok. Po, se nuk ka qenë. Edhe Do i çojmë në përshkrim të videos, në description, në bio çfarë është ajo? Në bio të videos. Po. Në Instagram prap na gjeni, jemi më pak aktiv, po do mundohemi të jemi më shumë aktiv. Po. Dhe ne shihemi të tjetra. Bëni sondazhin. Gjithmonë, gjithmonë, gjithmonë.